Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo video ku jemi duke luajtur FIFA Mobile. Ju mos harroni ta bëni një like dhe një subscribe, sepse edhe 70 ose 80 subscribe shkojmë 2400, pastaj të shikojmë dhe t'i çojmë 3000 avash avash. Jemi në faqen e parë, i kemi marrë diamantet e leaderboardit, 12.000 i kemi këtu. Dhe ka dal kjo, ta shikojmë se çfarë është mirë e mirë. Okej. Që ka një super pako këtu, me sa shikoni. Ja, 109 me 113 overall. Mirë do ishte që t'i bënim neve këto dhe ta shikojmë, sepse nuk do t'i bëjnë video gjitha. Tani shkojmë tek story, ku ka dal pakoja e re me 3000 diamante dhe tek League Exchange kemi këtu i bardo, kështu që unë kam 21.000 nga këto exchange dhe desha me hap këtë, ose më mirë me marr diamante, sepse është nice me marr diamante. Dhe të shikoj ndonjë me 10.000 këtu po kishte. Po, 107 me 113 overall. Jeni gati? Hajde të bje një gjë mirë, hajde, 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 hajde. Një gjë mirë do bje, e di. E di! Po, Stigler, Stigler. Okej, ka dal extra time me 15.000 daily picks që janë ato dhe besoj se do ta hapim. Kështu që best seller, top event, këtu s'ka gjë dhe jeni gati për të hapur pakon më të mirë në botë. Pakon me 3000 diamante, pakoja parë nuk bje një gjë, po ke kjo do të bje super gjë. Ma e men. Hajde, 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 dhe është Italian. RM i Milanit. Okej. Jo keq, jo keq, jo keq. Këtë me 7500 ta kishim hap. Hajde po e hapim. Se besoj do të bje gjë e mirë këtu. Hajde, të lutem. Të lutem. Hajde, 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 i gjë e mirë. Hajde, okej. Është brazilian. RB. I Romës. Kush është? Ca super fati që kemi, të dashur miq. Dhe një 2500 që po e hapim, hajde fat këtu. Të pak të 109. Jo. 107. Të bëjmë, ky është ekipi jon për ato që nuk e din, të bëjmë mirë auto building. Ti ishim këto. 113, hajde 114. Mund të fusim këtu dhe Paulin, ose në vend të Morit fusim këtë Fernando Hierro. 114 overall, ec aty! Ec aty, plako. Si thu, t'ja bëjmë rank up-et apo jo? Jo, po e lejmë kështu këtë, po i bëjmë pak training, që të bëhet i mirë ky bossi, për rank up-e, me për rank up-e. Shkojmë nga fundi se mos po fusim dhe i lojtar të mirë dhe pastaj i zë ta qojmë. Edhe një. Ok, nice, training po e bëjmë. Edhe pse mund t'i kisha fut ato të Morit, po hajt po. Këto sharcat nuk kam asnjë këtu. Hajt më. Sa ke daily picksat, mund të vej këto. I kam dhe 500 vetun, i bëgam 10.000 direkt, si thu ta bëjmë? Apo, se mos kam dhe i ven ku me i fut këto 109-shat. Mirë e kam unë. Cannavaro, nuk duen super lojtar këtu. Këtu, shikojmë të kjo 108 plus, duhet 110 overall, kjo, no. Kjo, as këtu nuk i kemi, imagjino. Kështu që po i futim këtu tek daily picksat, ose po fusim më mirë këto me 1000. Më nice do të bie. Me fut këto me 1000, hajde. Ok, u bë me 10.000 daily picksa. Tani të shkojmë tek extra time dhe të shikojmë dhe të provojmë fatin. Daily picks. Hajde. 15.000 mund bie një lojtar 113 overall ose 108 me 112. Me i rujte? Y këte do hapim më mirë. Të hapim këte, kemi për tap me 10.000, po desha me hap edhe këte nga që të bien këto skill pointsat. Nuk e di, ju e dini që unë nuk i ruj dot. Për videon tjetër besoj se mund të hapim atë me 15.000. Kur dali java tjetër, hajde! Okej. Kam një përndjen se s'do bje lojtar i mirë. Jo. Pse mër burr, pse? Pse, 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 pse? Prap se prap, do t'i ruaj unë 2 ditë këto dhe shikojmë pastaj. Këtu kemi për të marrë këtë pakon dhe pak vin ka eventi i Japonis, që është kjo? Dhe je. Yeah. Shikojmë këte, akoma s'ka një këto. Ikni më vrisni vetën. Këtu, edhe këtu do të marrim diamante, kush e di të këtë gjë? 1000 këtu. E heram fare. Okej. Edhe këtu po i marrim 1600. I morëm, nice. Edhe këtu do i marrim, apo këtu s'morëm fare. Kemi 4796. Do të hapim tremishen e këtit eventit. 111 që të pak të në bje këtu, hajde. Të lutem. Hajde, hajde. Lesht. Ok, këtu me sa pat ra lojtari më i mirë i mundshëm. Kështu jo që shkojmë me një head to head, në shikoni mua se si luaj head to head. Dhe zdi më, zdi. Qa me bo, qa mos me bo. Një video bëra dje, i video sot, me që jam pushim, do mundojmë që të bëj nga tre video në ditë. Dy video bën deri tash sepse do dal një me Roblox edhe kjo, pastaj edhe një tjetër që do e bëj, plus besoj se do futem edhe live. Dhe yeah. Mund të futem live të e çu këtë legjendar. FIFA Mobile-in. Rivaldo. Rivaldo ky djalë. Pasimi tek Olise. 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 Amrabat. Ky Desire Doué, e di sa i mirë është? E Doué. Doué, Doué. Magudugu dage. Madugudu dage. Crouch. Një super pasim. Rivaldo. Tek Tillman. Ilman. Dhe goditja e këtij djali është gol. Goditja e Ilmanit është një super. Super golazo. Shikoj se si ka ik, shi, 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 shi. Super, super, super. Tillman, Rakuç, Uliseja, kundër Desire, Doue. Cambiaso. Ok, Cambiaso. Ulise. Desire Doueja del fituesa aty. Olisea prap. Vera me ja marr Olises. Ky Fernando Hierro që na çoi over 114. Ky para në kape s'është gjë. Tillman. Djaloshi. Tillman. Shkon ky djalë dhe goditja. E kisha unë fajin. Që e gjujta keq. Hajde bërn. Ua si e ka prit mër. Sergio Busquetsi. Sergio Busquetsi. S'din edhe aq mirë me krosu. Cambiaso. Tillman. Sergio Busquets. Ke krosimi ti ka shënuar Crouchi me kok. Ke shumë mirë ekipi, 114 overall, okej, okej. Crouch. Tashi over në disa kisha quun, 117 po. Fajnë kam pasun që s'luj. Apo jo. Nëse doni të luaj prap FIFA Mobile, ju kam thënë bëjni like-et ju, bëjni subat edhe direkt luhet FIFA Mobile, pa merak. FIFA Mobile shikojnë fansat e FIFA Mobile-it, Roblox shikojnë ato të Robloxit, gjithë e din. Okej, o Cambiaso. Olise, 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 3-0. 3-0 ekipi më i mirë në botë. Ja, e pasoj Olisea, po Cambiaso do kthehet herë mrapa, do e pasoj herë para, pastaj do e shikojmë, kuptoni. Cambiaso, Cambiaso. Kështu jo mos harroni ju të bëni like edhe sub, sepse ju kam thënë e pra po ju a them. Shishi, t'ja bëj një power shot këtu. Bravo Fernando Hierro. Tillman tek Rivaldo. Rivaldo ishte shumë i fort pasimi. Po s'ka rëndësi, rëndësi ka vetëm ideja. Y crouch, y crouch, power shot, ti gol! I ka qa rjetën. Kjo do të thot qarje rjete o shok. Kjo do të thot një qarje rjete. Super, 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 super. 4-0. Ja kemi blindu portën. Hajde prap, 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 prap. Gol me stil. So. Gol prap. Gol prap qa dini ju. Qa dini ju. Qa dini ër. Hajde. Crouch, crouch, crouch. Bravo, bravo. Po ky ato. Një mi i vogël kundër një giganti që o 2 metra. Po ik mër se ti ke frik mër. Hajde, hajde Tillman. Golin e tret. Hat-trick nga Tillman, nga ky super super lojtar. Që shënon hat-trickun. Shi, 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 shi. Gol. Ishte super gol. Hajde merr Rakuç. Karuç. Rakuç. Jo. Nope. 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 Ok, rëndësi ka që fituam 6-0 e turpërum kundërshtarin keq fare në video. Nëse doni që të luaj me ju, komentojni emrin poshtë në description ose poshtë tek chati, komentojni emrin dhe unë do ju çoj friend requestin dhe kush don për video të luaj 1 vs 1 me mu. Do t'jenë 3 veta ose 4 veta që mund të luaj 1 vs 1 me mu dhe pastaj do dali video super. Kaq ishte për këtë video, shpresoj të ketë pëlqyer, mos harroni të bëni like dhe subscribe dhe shihemi videon e radhës. Bye bye.